Klodian Meaj, Azem Dervishi dhe Doris Kopaci u dhunuan të shtunën barbarish sa po zbritën nga tragedi në kotor të malit të zi. Ata u goditën me grushtë dhe shelma nga tre persona të veshur civil. Një dit pas në gjares, policia malit të zi njoftoj se ka identifikuar tre persona të dyshuar si autor të sulmit nga i shtetësve shqiptar në rrugën kërësore të qytetit të Zelenikës. Dretoria policisë bori të ditur se si pas informacioneve, shkak në in gjares ka që një incident në trafik. Prokuroria malit të zi po kryen veprimet ligjore për zbardhe plot në plotë të n do t'i vinë edhe kamerat e siguris të sekwestruara si provë materiale. Pas i dhanë deklarimet në pranit e një avokati njës të gjuhës Shqipe dhe të përfasuazve të ambasadës shqiptare në Maltëzi, tre shtetësit shqiptar me dëshirën e tyre u këthyë në atë dhe Policia Shqiptare njoftoj se për qështje sigurie dheri në doganën e Muriqanit u shoqeruan me polici ku rëthores 05.30 minuta të mëngjesit të sëdjeles hynë në teritorin e vëndit ton. Me njerë shërbimet e polici kanë shoqeruar të rinjë në spitalin rajonal të shkodrës pasi kanë kryer kontrolet mjekësore dhe kanë rezultuar pa probleme, janë këthyrë në shtëpit e tyre. Për njëjarë në fjallë ragoj Ministri Brënshëm Taulant Balla ambasada Shqiptare në Maltëzisi dhe përfasuesi Shqiptar të klasës politike në shtetim shqinj që dënuan sulmin. Edhe kërë Ministri Malitëzi, Milojko Spajq shpërru keqardje për nxarjen dhe garantoj zbardje të plot dhe ndëshkim të autorve. Më vjen shumë keq për nxarjen që ndollen me tëftuarit tanë të dashur nga Shqipria, dhe kësoj se Malizi duhet dhe do tjetë një oazë pache e dhe sigurije për të gjithë. Mendime tona janë me të gjithë të prekurit dhe ne popunojmë për t'i ofruar të gjithve sigurin dhe mikpritjen që meritojnë, shkroj Spajq.